Në vitin 1979 jemi martuar me 15 korrik, kurse prej vitit 1976 jemi bashk. Kemi kalë, po. Tashmë jeni prinder, jeni gjyshër. Po, i kemi, po, prinder, i kemi dytë, jemi jetoni dhe valionin. Jetoni është këtu, i martuar dhe i me meritin, i ka dy vajza. Tani une, në mramjet i kom të obligime saj për ketë klubit edhe basketbolit, kurse ditën i kom familjes. Obligimet me mbesat. Jo, me mbesat e mija, amberin shkoj e marrë në klasë tret, edhe dorin qërë dhe dori, është 4 vjeqe, amberi tani i bën 9 vitën gusht, për ndryshë amberi është edhe linë në Amerikë, është amerikane, por e shë që ka delt sportistit, shumë bukur skijan. Pas ka rënë dardha në ndardhë. Po, dardha në ndardhë, po, edhe dori ashtu, por edhe valonin e Mimozën cilët jetojnë në Amerikë, Mimoza anuncia gjatë luftës ka shkuar atje, kurse Valioni është martuar dhe ka shkuar në Amerikë para 15 viteve, e i kanë edhe ata dy vajza, një djallë e kanë Etnën Morenë dhe Noaren, cilët edhe ata i përshëndes, grosisht, po për ata ma shumë, po shumë na mërmalli, se pak ma rallë, aqë ma te për vitin e kaluar, vetëm se Valioni me Etnën kanë ardhë, se për shkak të Covidit, kinëse, po është pak problematike, por edhe ata ashtu e kultivojnë sportin atje, lozin basketbol, por atje i kanë kushtet shumë matë mira se këtë. Së kuptohet, Amerika është Amerika. Po si jeni ju si gjysh? Une si gjysh jam duhet me lavdu, unë jam pak edhe i njoftë, unë si një Muhammed Alia ju një gjenerat e re, që ka qenë sportisti ma i ma në botë, edhe bokseri me i mirë, a i ka qenë edhe lavdaq, por unë atë disi shprehem, thom lavdo është kur thue diq e nuk i e qashtu, a kur thue që atje që i a e nuk i gjen lavdo. Ajo është lirësim për vete, ku ka më mirë, më pëlqen që nuk i e shumë modest, kështë që mirë. Si gjysh, besoj që jam shumë i mirë, se thash edhe ishalla dhe ju e provoni, edhe arrini, atë kohë është knaci e madhe, sepse unë e kur i kum pas tërë fëmijët e mi, se vesh këta dy djemë vajzë s'kemi pas për fatë keqë, e normal që në atë kohë kum qenë atë zënitin matë madhë, karierës e krejtë, po edhe të karierës punës, se gjithë kum qenë një farë drejtori, po oja angazhuar, e kështu që kum qenë shumë komunguar nga shtëpia, kështu që gruës gjithmonë i kam qithojnë bërqë, sepse ajo i ka rritë dhe i ka edukuar fëmijë, ma shumë më kujdes për shkollë, për gjitha ato, po foti sa ja ka rritë. Ja ka dalë mësë miri, tash më gëzon jetë të plogjitë dhe se cilin dhe profesionet. Edhe ajo është penzionere, edhe unë penzioner, por sot dhe të shvizoj rasin, dhe të shoj të dekani juj, dhe të regjistroj për këtë vit gruen këtu se një kem qef të lavdohemi, po jetoj me studente. Shumë mirë. Po, e, po normal, po. Se unë buci, po. Po, jo, atë e unë, ajo është në favortimi, në shkonë sepse thash, ne kemi shqiptarët, kemi dëshirë të lavdrohemi, edhe thash, një thonë në shokët mi se, o më guqin, i thomë, le më rëthët, më së të më thonë, po jetën me pensionere, po me studentë. Me studentë. Po ju ditë duke njësi studentë, thash e pash një postim në Facebook, që zakon ishë për vjetoret nuk i harronë. A jeni këshu romantike, shprej një dë tash, bile, ato po me data, me gjitha edhe, kemi shetit shumë, për jo të regoj vërtetën, edhe tani, por tani ma pak, sidomos të dy vitet e fundit, nuk kemi qenë me përjashtim të Shqipëris, as kënd tjetër.